ka fillu në 96-ën, për mes padis që të utazimi e ka ngrit në gjykatën komunale të atëhershme, dhe ka vazhdu ma nëj procesi edhe mas lufte. Për ndryshë si problem, kjo datën prej vitit 1949, kur shteti atëhershëm i Jugoslavisë, për mes ligjit për nacionalizimin, e ka bo nacionalizimin ose ekspropriimin e kësaj prone, për interes të shtetit në atë kohë, konkretisht me idenë për mund ndërtu fabrika e tullavet në atë pjesë. Si pas ligjit të atëhershëm për nacionalizimin, nëse interesi për cilin është marrë nuk realizohet, ka pas të drejtë pranoj me kërku këtimin e saj. Problemi pse gjykata e ka refuzu padinë e saj, ka qenë për shkak të legitimitetit të zonjës të utazimit, për shkak se nuk ka mujtë me qenë trashëgimtar asaj prone, sepse në kohën kur është dashë me ndodhë trashëgimia, në atë kohë prona ka qenë nëmën të komunës, pra nuk ka qenë asë nëmën të paraarësit të saj juridik, do të babajt të sajna.